Shkëmbi Dhimbrës, Dhërmi. Në brigjet e mrekullueshme të Dhërmiut, ku deti i kaltër përplaset fuqishëm mbi shkëmbinj, ndodhet Shkëmbi i Dhimbrës. Ky formacion natyror i lartë dhe i ashpër mbart me vete një legjendë dashurie tragjike. Një çift i ri që sfidoi normat e kohës, gjeti fundin e tyre duke u hedhur nga ky shkëmb, duke u bërë njësh me natyrën. Emri Dhimbra mban peshën e dhimbjes së tyre, e cila duket sikur përthithet nga deti i thellë poshtë. Sot, shkëmbi është një pikë vëzhgimi i rrallë për perëndimet mahnitëse të diellit dhe për reflektime të brendshme, ku dashuria dhe natyra takohen në mënyrën më të egër dhe të bukur.